Të jesh nipi i Isa Boletinit, përveç që është nder dhe knaqësi, është edhe përgjegjësi. Kështu u shpreh Gazmend Boletini për televizionin Teuta gjatë intervistës për 28 nëntor. Ai tha se familia Boletini me shumë dëshirë e pret ditën e flamurit, duke i hapur dyert e kullës së Boletinit, të cilën e vizitojnë çdo ditë e më shumë. Në fakt se të jesh nipi i Isa Boletinit është nder i madh, a ju dihet? Por e dyta është një përgjësi, do të thotë, të mbash këmbi amën, e dyta të ti tregosh vlerat, sa janë vlerat e mlaja dhe përgjësi, dhe e dyta është se duhet të vazhdojmë rrugën e aty në parve tanë, ashtu që shponuam për çështje kombëtare, dhe normalisht që nuk mungon respekti dhe dashuria publit, ajo e cila na ka mbajt gjatë gjithë jetës, dhe me siguri edhe ditë nëntorit për familjen tonë janë ditë me shumë vlera, për arsye se edhe në okupim jemi mundu pak a shumë ta festojmë në ato mundësi që i kishëm. Mirë po këto ditë, tani pas luftës e kam fjalën, me hapjen e kullës muzejnë në Boletin dhe fillimi i ardhjes të mysafirëve nga gjitha trojet, me të vërtetë është kënaqësi e madhe. Shumë herë më kanë pyetur apo lodhesh a si po kalon, mirë po për mua është një kënaqësi, sepse janë të gjitha gjeneratat që po na vizitojnë, e sidomos ditëve të nëntorit janë më të ngarkuara. Mirë po, pja dalim me pritje, me përcjellje edhe me shumë respekt. Ai po ashtu tregoi se me shumë vështirësi, por edhe për kujdesje të madhe, janë ruajtur shënimet dhe disa pjesë të veshjeve dhe sendeve të Isa Boletinit që tani gjenden në kullën e Boletinit. Fillimisht ka qenë shumë vështirë për arsye se familja Boletini pas luftës dytë botërore nuk u ndal vetëm me veprën e Isa Boletinit, ato e vazhduan edhe djemtë e tij, ai kishte 9 djemtë. Në fakt ata u shkolluan në shkolla më të mira në Evropë. Pastaj shërbian si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Maqedoni dhe në Pazar të Ri dhe ishte një hakmarje e madhe komuniste ndaj familjes. Por ato sende që sot ne i kemi shumicën nga ato në Boletin janë meritorët edhe gratë e shtëpisë. Por ditë të tjera është i nipi i Isa Boletinit, Tafil Boletini, cili njerët ishte edhe sekretar personaliti, cili gjithë jetën ishte në Isa Boletinin, dhe para largimit për në Tiran vitin 63, një pjesë të dokumenteve, fotografive dhe flamërin personal të Isa Boletinit, ja kishte lanë babetim Gjavitit, dhe pastaj me përfundimin e luftës në Kosovë, një gjamadan që kishte mbet Isa Boletinit në ish muzeu në qytetit të Mitrovicës, për fatë të mirë kishte shpëtu nga forcat paramilitare sërbe dhe ushtria sërbe, dhe ne tani ne e morëm atë dhe kemi vendosë prapë në muzeun tonë në Boletin. Në qenë se kompleksi kullave të Isa Boletinit të restaurua në vitin 2005 duke falemderuar njerëz në çdo rastin edhe ministrin e parë të kulturës pas luftës zotri Bexhel Bajshore, me iniciativën e tij cili mori një fond edhe së bashku me Kultura Vithar Bordës, kjo organizatë cila mirët për rrujtjen e trashëgimis, xhamijave, kishave dhe objekteve të vjetra kulturore, dhe ndonë një fond i cili u restaurua kompleksi. Mirë po, ende punët nuk kanë mbaruar, ne shpresojmë që do të angrisim edhe kullën e burave, ajo kullë që cila është djegë 6 herë, kjo e tanishme që është transferu në muzej është kulla grave, apo quhet kulla zjarit për arsye se aty është përgatitur dhe ushqimi, dhe brenda objektit i kemi dokumentacionet, fotografi cili kemi arrit në mirut. Mirë po vitin 2009, në 7 orë, se bashku me ish drejtorin e muzeu komtar të Prishtinës, zotri Arber Hadri, me qendrin e trashëgimis për rujtjen e monumentit historike në Mitrovic, në bashkëpunim institutet e historisë, një arritëm që ta kompletojnë paka shumë
kompleksin me shënime cila i përkasin jetës dhe veprës të sa bulletinit. Dokumentacion e, i thashtë edhe ma parë, është rrujnë nga babi im, janë dokumentet faksimilit originale që i shkruvi vetë ta fil bulletinit, pra i një pisajt, sepse ai ishte edhe përqetë si ti, kujtimet e tafilit ma vonë është u botuan vitin 96 nga akademik Marilyn Veli në Tiran, edhe që shumë a herët për erë parë, vitin 68 botohet libri sa bulletinin nga Skende Luarasi, dhe po ashtu edhe ato ishë një shumicat gojdhana që tafilja kështë edhon së Skenderit. Fotografit, flamore, gjamadane, ju thashe dhe si është rujtë, edhe shumë sandet tjera familjes, sandet personalet e familjes i kemi rujt me një përkushtim në mënyrë sekrete. Dhe tani kone fundit, bashkëpunimi është hapë, mendoj, tani 10 vjet e fundit me njerëzit tanë që i kemi në për Evropë dhe botë, në Stambol, në Bukuresht, në Romë, në Vjenë, posaçërisht në Londër, Londra që dha më shumë të japë, me Vjenën, Vjena dhe Londra e në dy arkiva cilat mas shumë të japin dëshmi për figurën në sa bulletinit. Dhe unë i falenderoj gjithë profesorët, mishtemi që i kemi jashtë vendit, cilët her pasere na pasurojnë me shkrime, me dokumentacione dhe me fotografi të cilat janë akoma të papublikuara, pashtë edhe të djemve të sa bulletinit, dhe ne po shpresojmë që shumë shpejt ta bëjmë edhe një ekspozit dhe këtu presim ta na përkroa edhe Ministria Kulturës e Republikës të Kosovës dhe pastaj ato dokumentacionet të jenë edhe shtesë, pasuri shtesë për kullën tonë muzej në bulletin. Pra të regova edhe ma herët vitin 2005 së fristaru kulla jonë, dhe është dashtë edhe ma te për të pritëm, sepse situata nga njerë nuk ishte bashkë ashtu stabile, dhe me 10 qëshorë vitin 2015, pas 99 viteve, isa bulletini po shanë tani në bulletin, me 2 djemë të ti, 2 nipat të ti, 2 mishtë të ti dhe një kushëri jonë nga Isniqi. Së paku një amanet i quar në vend? Mund të them, zonja Alika, se kemi qenë gjenerat me fat, une gjithë këtë punë që po e bëj, është një edukim dhe frymëzim nga familjarët e mi, posaçërisht nga baba. Baba është marë shumë, mirë po mundësit e gjeneratës tyre kanë qenë pak më të vështërsume. Ne kemi një ambient pak më të hapër të punës, dhe besoj që kjo të trashigohet edhe nga anë e nesër, nga biri e, por me gjithat, une jam falimderus gjithë kombi shqiptar për gjithë atyne që na kanë ndihmu gjatë gjithë kohës, edhe shpresoj që është ndive të njo mirë që gjithë këta njerëz akoma nga shteti i Republikës Kosovës asë një nuk është dekoru. Edhe i vetëmi është ta një gjallë, profesor Mulla Idris Demiri, i cili kam kontaktu të djallin e ti Moharemi dhe më ka informu që gjendja ti shëndetësore nuk është mirë. Kam dashtë shumë herë ta vizitoj edhe me ndoj si nuk dua ta bezdis, po me gjithatë në të din gjithë shqiptarët, sidomos edhe shqiptarët në Malkuzi do t'jen krenar që i kam pas një njëri që fari ishte Mulla Idris Demiri. Unë i dëshëroj që Zotit japë shëndet dhe sepse ajo është një meritori jashtë zakonshëm, pra po e thëmë që sot isa bulletinin e kemi sot në bulletin. Unë e me të vërtet ndikë në cikë madhe për herë që, po, që kam në televizionet edhe jashtë vendit tonë, me shqiptarët që kemi kontaktit dhe se me të vërtet e ndi vetën mirë kur i shofë se kjo bashkëpunimi jonë dhe këto media tona po na lidhen edhe më shumë, sepse gjeneratat që vinë duhet t'i ndëgjojnë
të ndizhojnë historinë tonë kontarë dhe vetëm përmes historii du të frimzon dhe të jenë krenar që janë shqiptarë. Dhe shfrizoj rastin edhe njerë të gjithë shqiptarëve ku dhe që janë për botë. Urime festa e flamurit dhe ishala sa ma shpeti jemi të bashkuar ashtu që shluftuan gjithë shqiptarë. Urime.